Do të vijojmë në vazhdim për të folur për një fenomen të rrallë, i cili është regjistruar në bregdetin e Vlorës, ka pasur tërheqje të ujit, por në një mas të konsiderueshme këtë herë me 100 metra. Pra, sipërfaqja e ujit është kurur, ka ndodhur një zbatic dhe uji është tërhequr me 100 metra. Më tepër detaje na jep korrespondenti ynë në Vlorë, Elton Nika. Elton, është një fenomen... Është një fenomen të cilin e shohim rrallë në fakt, por ndodh, por gjithsesi këtë herë tërheqja e ujit ka qenë në një mas më të madhe, rreth 100 metra. Kjo është e vërtetë, ajo çfarë ju thatë të vjen, kemi të bëjmë me fenomenet natyrore të cilin ndodh për çdo vit pak në këtë periudhë, por duket se në këto 2-3 ditë e fundit ka qenë një mas më të madhe, sidomos mëngjesin e sotëm, kur tërheqja e ujit ka qenë në mas të konsiderueshme, një fenomen që paktën dhe nga ekspertët mjedisorë quhetur i rrallë, duke patur në konsiderat edhe vetë fakti se kemi bërë një tërheqje të konsiderueshme të ujit. Duke e cilësuar si një fenomen që lidhet me zbatisën, ajo që ka shqetësuar ekspertët mjedisorë nëse mund të themi kështu, lidhet me faktin se tërheqja e kësaj rrallë ka qenë një mas shumë herë më të madhe. Megjithatë, ajo çfarë mund të themi paktën edhe për faktin se jemi tashmë live pikërisht në zona e plazhit Pjetra, ku kemi përcjell mëngjesin e sotit pamjet rreth zbatisë së rrallë ndodhur në qytetin e Vlorës, por themi që tashmë ka filluar të rikthehet normaliteti. Po, më fal vetëm një moment Elton. Po, vetëm një moment Elton për ta thënë edhe një herë që pamjet që jemi duke ndjekur në gjysmën tjetër të ekranit tregojnë momente se si ka qenë mëngjesin e sotëm. Pra, zbatica sa larg ka qenë sipërfaqja ka qenë sipërfaqja e ujit, pra sa është tërhequr. Po Elton. Atër, këto pami jam të paraditës sotme, por ne kemë përcjell edhe ditën e djeshme. Pra, të paktën, gjatë dy ditët fundit, situata ka qenë e tillë. Mbi të gjitha, kryesisht gjatë paraditës sotme, ka qenë tërheqja e detit në mas më të konsiderueshme, të paktën edhe nga ajo çfarë kemi përcjell gjatë paraditës sotme, por edhe pas intervistës që kemi marrë me ekspertët mjedisorë, pikërisht në zonën e plazhit të vjetër në qytetin e Vlorës. Është një fenomen që sipas tyre lidhet me zbatisën, por jo në të situatë, jo në të tërheqje kaq ekstreme, si që kanë qëtë dhe ekspertët mjedisorë. Pra, i kanë shkuar deri në atë fjalë, sa që mund të quajnë edhe situatë ekstreme, duke lidhur pa dyshim me kushtet e mjedisit, me situatën të lidhur me grojen mjedisore, apo problematika tjera të cilat lidhen me natyrën. Megjithatë, ai ka shqetësuar këtë fakt, lidhet edhe me gjallësat të cilat rriten në bregdetit apo kërkojnë të jenë në praninë e ujit detit apo dhe të lagështirës, pavarësisht se mund të jetojnë në rër apo në rër, duke kriguar problematikë për të fundit deri dhe ngordhjen e gjallësave kanë deklaruar ekspertët. Dhe për të rikthyer sërish atyre do të duhet ende një kohë e gjatë për vetë faktin se duhet të rikthehet gjithçka më pas në normalitet. Pra normaliteti nuk do të nga paraditja në pasdite sa i përket gjallësave, mund të ketë rikthim në normalitet nga ngadalë të ujit të detit për të rikthyer dhe ai në habitatin e tij apo në zonën ku edhe është ndodhur përpara zbaticës së këtyre ditëve. Ndërkohë që ajo çfarë jemi duke vrejtur, të paktën mund ta shohim vjoleta nga pamjet pas krave të mi, është pikërisht situata që deti është duke u rikthyer dhe mund të themi që po afrohet në normalitetin e tij. Mirë, ndërkohë ti ke biseduar me ekspertë edhe më herë gjatë ditës së sotme, ndjekim çfarë kanë deklaruar. Kjo është një fenomen natyror, normal, zbatica, por jo në këto përmasa. Kur flasim për përmasat, shikojmë që po bën zbatica në përmasa ekstreme vitet e fundit. Edhe vjet ishte një zbatic shumë e madhe, por si vjet shikojmë që ajo është akoma edhe më e madhe, edhe kjo e bën atë të veçantë. Ka ndodhur ngjarje me klimën, me ndryshimin e klimës në planetin tonë. Ka ndodhur shumë ndryshime dhe kjo po faktohet dhe nga vit në vit kjo po bëhet më e dukshme, më e perceptueshme për të gjithë. Kjo është kaq e dukshme, një sipërfaqe e madhe e detit që tani është bërë rër, është bërë plazh dhe mendoni sa miliona gjallësa ka aty, të cilat do të ngordhin nga mungesa e ujit, lagështirës, nga do të zhdëmtuar habitati i tyre, mjedisi ujor i tyre dhe marrëdhëniet e tyre në ekosistemin e tyre. Çfarë shkakton? Ndryshimet e klimës ne kemi folur shpesh që janë të ndikuara nga aktiviteti njerëzor i 200 vjeçarit të fundit, nga industrializimi, nga ndotjet në natyrë, nga dëmtimet e natyrës, nga ndërhyrjet e forta të njerëzit në natyrë, nga gjurmët e mëdha që njeriu ka lënë natyrë në këto vite. Ishte ky pra opinioni edhe i ambientalistëve. Falenderojmë gazetarin tonë Elton Nika për raportimin nga Vlora dhe për informacionet që na ka sjellë më herët gjatë ditës së sotme.